Përshëndetje yje, mirëseri në kanalin tim, unë jam Gjena dhe në videon e sotme, e cila bën shumë kohë që është kërkuar për ju, dhe më në fund unë arrita që ta filmoj, është një video ku unë do realizoj një make-up, një full face, me produktet të cilat do jenë drugstore dhe të lira, dishën një atë deri në fund, sepse kam dhënë edhe mendimet e mia përfundimtare nëse e rekomandoj ose jo të gjitha produktet. Por si gjithmonë, përpara se të nisim me videon, do doja të bëja edhe falënderimet për hyjet e javës. Ka emrin Lule të Vetmuara, Lule, dhe ka përdorur hashtagun hyjet e javës dhe ka thënë që mezi i prit videot e mia dhe shumë shumë faleminderit, jam shumë e lumtur që i shikon me kaq shumë qejf videot e mia. Dhe nëse edhe ju gjithashtu doni që të shikoni direkt sa po postojnë videot e mia, shtypni atë këmbanën e vogël dhe ju vjen njoftimi në telefon sa herë që unë postoj një video të re. Por gjithsesi, videot e mia të reja do jenë gjithmonë të mërkur ose të enjte, varet domethënë një prej këtyre ditëve dhe të shtunave si gjithmonë. Dhe nëse ju doni që të jeni pjesë të videove të mia në këtë mënyrë, mos harroni që të komentoni poshtë duke përdorur hashtagun hyjet e javës dhe një pyetje ose një koment. Çfarë të doni ju, të jeni aktiv gjithashtu edhe në Instagramin tim Gjena Beauty Corner dhe sigurisht domethënë të jeni subscribe te kanali im, të jepni një like sa i video dhe tani, pa humbur kohë, le të nisim me videon. Si gjithmonë do nisim me fytyrën dhe për primerin, si gjithmonë gjithashtu, i vetmi primer që unë përdor dhe është vërtet shumë ekonomik, është primeri nga The Ordinary Hyaltherin Silicone Primer, këtë këtu, të cilën unë e adhuroj, e kam marrë, që nga përpak me lip gloss, nuk kisha vënë, të cilën unë e adhuroj dhe e kam marrë të Skincare Albania dhe kushton të rreth 11.000 lek, jo për të gjitha produktet dhe do them çmimet, sepse nuk i mbaj mend, por do t'i vendos në ekran dhe do mundohem që t'i gjej, sepse te videoja e mëparshme që bëra me skincare, shumica prej jush doni të dini dhe çmimet. Unë në fakt kam vënë linkun e të gjitha produkteve ku ju mund t'i gjeni, poshtë në description dhe atje gjithashtu i keni dhe çmimet, sepse unë kur kam filmuar dhe kam edituar atë video kam qenë sëmur, kështu që edhe nuk e mbaja shumë mirë mend se sa kushtonin, plus ja shumica më ishin dhuruar, prandaj çfarë do bëj tjetër është që do vë një shenjë këtu që këtë e kam bler, këtë e kam marrë në PR, edhe gjëra të tilla. Mendova që do ishte më e qartë edhe për ju, sepse do njëherë harroj ndërkohë që flas dhe ta përmend që çfarë kam marrë në PR, çfarë më është dhuruar, pra dhe çfarë kam bler vet. Plus edhe vet të kem bler nuk i mbaj mend çmimet unë zakonisht, sepse i mbaj mend vetëm ato sekondat e para, po ja vlen ta marr, okay, do e marr dhe kaq. U fshi nga memoria ime. Dhe primerin po e vendos në të gjithë fytyrën, është një primer i cili është për të mbushur poret, pra për t'i bërë ato të duken pak sa më të vogla dhe është më vërtet shumë hidratues, pra e lë fytyrën të butë, jo të yndyrshme si primerat e tjerë, të cilët janë me bazë silikoni, të cilët e bëjnë fytyrën time për shembull të duket sikur është si e vajosur dhe është një ndjesi të cilën unë nuk e pëlqej. Ndoshta duan të krijojnë atë idenë e një fytyre e cila është shumë velvet, por mua më krijon atë idenë e fytyrës të yndyrosur dhe shumë të keqe. Mandi ndërsa ky nuk e bën ndjen shumë të butë sikur ke vendosur skincare me pak fjalë dhe është vërtet shumë e thjeshtë që ta përhapni të gjithë lëkurën dhe nuk ndihet as pak. Pastaj për foundation do përdor një foundation tjetër i cili është drugstore dhe është nga Flormari, Pretty by Flormar Mattifying Foundation, është ky këtu. Nuk bleva tjetër foundation sepse ky bën kohë që është hapur. Nuk e di nëse duket, por kam dhe pak fare të mbetur këtu dhe dua që ta përfundoj. Shpresoj që gjatë këtij muaji ta përdor gjithë gjithkohës. Mirë është që para se ta përdorni këtë, është që ta tunni sa më mirë të jetë mundur, që të gjithë që gjithë foundationi të bashkohet së bashku. Zakonisht e bëjmë shumicën e foundationave, por ky e kërkon vetë dhe ky është në ngjyrën është shirë sepse bëj shumë kohë që unë e kam dhe gjithashtu më kanë dhuruar, po kjo është në ngjyrën Golden Neutral dhe është një ngjyrë e cila më përshtatet më vërtet shumë. Ky si foundation është vërtet shumë madh dhe rri gjatë gjithkohës në lëkurë. Kam rri gjithashtu dhe një first impression, po bën shumë kohë, kështu që edhe shumë nuk e rekomandoj sepse atëherë ishte një kohë që unë sapo kisha filluar që të merresha mirë me YouTube-in dhe nuk është se ja u këshilloj shumë që ta shikoni. Por në qoftë se jeni vërtet të interesuar mund edhe ta shikoni ata. Çfarë kam parë një teknikë të re, e cila më ka pëlqyer shumë, e kam parë The Way It Goes dhe ai vendoste si gjithmonë, domethënë, foundationin vetëm një pump, unë bëra dy.
se më duk pak, dhe ai çfarë bënte ishte që e merrte me gisht, edhe e aplikonte atje ku donte foundation, sepse thoshte që mirë është që mos ta lakni forcën e foundationit, sepse do dalë pastaj që të keni shumë produkt i cili nuk është i nevojshëm, dhe më pas, në formë të tillë rrethore, fillon edhe e përhap. Unë në fakt bëj të njëjtën teknik, pra në formë rrethoreje, dhe kam edhe një video ku ju tregoj se si të aplikoni më mirë dhe mos të keni shenja. Por ajo çfarë unë nuk e bëj, dhe më thënë që nuk vendos foundationin më për para me gisht, e sepse ka disa foundation të cilët kanë kohë të ndrysh me tharje dhe mund të ndodhe që ajo thahet shumë shpejt, edhe më mos më japja të mundësin që të sfumoj. Kjo nuk është e tillë, është matë, por nuk është aq shumë, por ka foundation të tjerë të cilët nuk duken bukur dhe unë s'para aplikoj këtë teknik, por e dija më përpara mënyrën e të sfumuarit mirë foundationin në këtë mënyrë. Është vetëm një mënyrë që foundationi të duket bukur pa lënë vija në lëkurën tuaj kur e përhapni me fushë, sepse ka rasti që edhe ndodh të keni vija. Ai gjithashtu tek teknik nuk e këshillonte për lëkurat të cilat janë të thata, sepse thoshte që nëse ju keni një lëkurë të thatë, të ndodhi që të bëni mikroeksfoliim të lëkurës, diçka që nuk e duam dhe është diçka e keqe për lëkurën tonë, kështu që bëni kujdes. Pra, në këtë mënyrë, edhe duket shumë naturale, do afrohemi pasaj në fund si gjithmonë që ju ta shikoni, unë përdor filtra, gjëra të tilla, do shikoni se si duket lëkura ime. Por dhe duket shumë naturale, kjo është e gjithë ideja. Pa e bërë shumë keki. Sa do me tha, nuk ka foundation të cilët të duket sikur nuk e vendosur asgjë. Në qoftë se është një skin tint për shembull, po. Por në qoftë se është një foundation, e cila ka edhe një mbulim, nuk ka për të qenë asnjëherë pa e tej dukshme. Më prap gjithsesi nuk më doli një pump e gjys, më duhet edhe pak më shumë për gjithë fityrën time të madhe. Por duket vërtet shumë bukur. Mua më pëlqen ky foundation dhe do thoja që është një gjup shumë i mirë i foundationit të Fintit, nëse ju doni ta merrni, dhe madje kam vënë re që ky nuk është dhe aq i that sa ai nga Fenti, është disi më hidratues. Dhe më ka për shumë vërtet shumë, çuditërisht nuk kisha përdorur produkte të tjera nga Flormari dhe ky më është dukur shumë i mirë. E kam marr në një formë PR-i nga vetë kompania. Për vetullat kam përdorë si gjithmonë pomadën nga L'Oreal-i, vetëm të përdorë është e vetme dhe bën 2 vite që kam L'Oreal Paradise pomadë dhe është në ngjyrën 104 brunet. Këtë unë e kam marrë në Greqi para 2 vitesh dhe nuk e di mirë se sa kushton, por mund të gjeni kudo dhe do mundojmë që ta shikoj çmimin te Welly, meqense ata e kanë website, dhe ta lë këtu në ekran. Dhe tani për concealer, kjo është një produkt i ri, të cilin nuk e kisha provuar më përpara, po isha vërtet shumë kurioze. Dhe ishte vetëm një mënyrë për të blerë një concealer të ri në Kuçovs. E vetëm një mundësi që ishte ky concealeri nga Essence, të cilin mund ta gjejmë në supermarket, nëse do një prindjekseve të mia ndodhet në Kuçov, keni te supermarketi Your Market, keni një stand të Essence dhe mora këtë concealerin, i cili është camouflage matte concealer nga Essence. Nuk e kisha provuar më përpara dhe jam shumë kurioze që ta testoj sot me ju. Nga çfarë pash si teksturë ishte shumë e mirë. Ja, këtë e mora dje dhe prapë nuk e mbaj mend se sa kushtonte, por ishte diku te afërsisht 5000 lekë. Ishte një si e kushtueshme, të marrësh parasysh që është Essence. Dhe kjo ka një spatulë të tillë dhe merr vërtet shumë produkt, dhe është në ngjyrën warm sand. Mua duket shumë e bardhë për të qenë në ngjyrë warm sand, por gjithsesi kjo është forca. Dhe merë gogja produkt. Tani e aplikojmë. Edhe shojmë se si do duket. Shpesoj që t'jetë mirë, sepse duket interesante. Nga to çfarë thot, është një concealer matte. Që nga shumë produkt. Është full coverage. Por duket edhe natural dhe hidratues në të njëjtën kohë. Tani do e shohim nëse i bën të njëjtat gjëra nga ato çfarë thot, por që nxjerr shumë produkt e nxjerr.
Marçik Mafër. Pasqyrën që të shikojmë mirë. Por, këtë thot që është matë, ndoshta do thahet, por duket mërtet shumë hidratuese nga jo që përshikoj, nuk e dini në që se duket në kamerë, por të ki pisa këtu duket mërtet shumë shkëllqim, mua më përshenë, concealerat matë unë si kam shumë të preferuar, por kë ndoshta thahet e një matë, për që nga hidratues dhe e ka shumë shkëllqim. Nuk përshenë, ka duket shumë interesante. Shpresojmë që ky mos të krijojë vija, por gjithsesi do e fiksoj direkt. Ja, shikoj për shembull, ky u tha shumë shpejt te esri tjetër që e përhapa direkt. Nuk ishte tharë kaq shumë. Ky u tha direkt edhe duket që vjen disi si mat, dhe që ka paksa i vështirë për të sumuar pak fare. Për pudrën fiksuese, unë kam këtë pudrën nga Kiss Me Makeup Milano dhe është një pudrë të cilën mua më kanë dhuruar kompania e Kiss Me dhe kam testuar edhe herë më përpara dhe më ka pëlqyer jashtëzakonisht shumë. Është një pudrë e cila e mban me vërtet shumë mat lëkurën dhe e di që Kiss Me është një markë shumë ekonomike. Do flas me kompaninë që do di se çfarë janë, se cilët janë çmimet se mua më janë dhuruar. Por më ka pëlqyer vërtet se sa mat e mban fytyrën time dhe tani do fiksojmë edhe si fillim vetëm. Jo, në fakt nuk kam produkte kremoze, kështu që do fiksoj të gjithë fytyrën. Po marr një forcë disi më të madhe për të fiksuar të gjithë fytyrën, sepse nuk kam produkte kremoze për pjesën tjetër. Kjo është edhe fytyra nga afër, duket më vërtet shumë mirë, më vërtet jashtëzakonisht matë. Por një mat i cili nuk duket as pak keki, por duket me vërtet shumë naturale, nuk ka nxjerr as një teksturë në pamë, madje poret duken okay, sigurisht që poret s'kemi si ti zvogëlojmë vetëm me make-up, por duken me vërtet shumë lezetshëm fytyra, asnjë shenjë, ka një mbulim mesatar në të lartë, do thoja e gjithë fytyra, sepse prap kemi për shembull këto shenjat këtu që duken, por prap unë nuk e kam problem as pak, ma dje më pëlqejnë shumë këto foundationet të cilët janë me një mbulim disi të vogël dhe jam vërtet shumë e kënaqur deri tani me fytyrën si duket. Do e zmadhoj prap dhe do bëjmë edhe blush edhe highlighter, sepse nuk kam bronzer, por do rregullojmë edhe me bronzerin. Për sa i përket blushit, do jetë e kam bler të ri. Nuk doja që ta blija, por nuk gjeta një bronzer i cili do i përshtatej lëkurës time te Stenda Essence. Prandaj mora këtë blushin këtu dhe më duk shumë i lezetshëm, është një ngjyrë më tetë shumë naturale dhe mendova që do i shkonte edhe lookut që do krijonim sot. Dhe më pëlqen vërtet si ngjyrë, kështu që le të shohim tani se si do duket. Do marr këtë fushë. Është vërtet shumë e lezetshme edhe nga brenda, shikoni pak. Si Essence, është vërtet shumë e lezetshme. Dhe marr këtë furçën për blush nga Celine Cosmetics. Të gjitha siç thash, i gjithë seti që unë do përdor është i furçave nga Celine Cosmetics. Pra po marr me furçë. Është një gjurë shumë e lezetshme, shikojeni pak, më pëlqej ka shumë. Sumohet me të vërtet lehtë. Vërtet e pigmentuar madje, nuk e besoja që do ishte e pigmentuar. Blush nuk isha përdorur dhe një herë nga Essence ose Drugstore në përgjithësi. Dhe kemë përshirë ka që nga shumë i bukur, shumë i bukur. Pasaj për highlighter dhe po edhe gjuat mirë, nuk keni parë ndë një herë mua që të vendos highlighter, sepse unë s'pare kam shumë qef highlighterin, kam një highlighter i cili është nga Wet n Wildi, Precious Petals, por nuk është fiksi preferuar i im. E kam marë sepse kishte shumë hype, por nuk është fiksi preferuar i im. Sot do kemi një highlighter i cili është nga një markë ekonomike, është The Heroine Glow One nga Juvia's Place, por unë këtë e kam marrë te Twins Cosmetics, ma ka dhuruar në fakt. Nuk e di mirë se sa është çmimi, por të gjitha produktet e Juvia's Place janë vërtet shumë ekonomike dhe është një ndër indie brandet e mia të preferuara. E dini tashmë që Juvia's Place është një adhurim. Ky është highlighter, sa i bukur që është. Është vërtet shumë i bukur dhe nga tekstura që kam bërë swatch sepse nuk e kam përdorur, është një teksturë shumë naturale. Marr një furçë të tillë nga Celine Cosmetics, është një furçë për sfumim, por unë s'para përdor furça kaq të mëdha, kështu që këtë përdor për highlighter kur vendos. Dhe po marr
pak nga highlighter i bukur, heqim disi të pricën, edhe këtëm për vendosë vetëm këtu lartë. E shikoni sa bukur që duket shumë bronze, shumë natural, por ama nuk lën një cast, nuk është se duket që ka hije. Edhe tu kemi glowy, pak fare me çfarë ka mbetur të forca, te maja e hundës. Se e shumë cute, oh, mëra pak plurë në sym, oh shit. Ja dhe ku afruan pak më shumë, dhe paletet farë të përdorin, do përdorin këto të dyja këto, të gjitha produktet që unë do përmand, ju mund t'i gjeni lehtësisht të në Shqipëri dhe janë ekonomike sigurisht, se për këtë përbëhet video. Dhe kemi këtu paletën nga Kiss Me. Wet n Wild i ka mërëtet paleta shumë të mira dhe drugstore në qëse ju jeni të interesuar, për dhe kjo paleta nga Kiss Me është mërëtet shumë ekonomike. Me qëse unë përdor shumë ngjyra me shkëlqim të pjesa e fillimit të syrit, preferoj që ato të jenë pak sa të zbardhura, ndërsa këto janë shumë të bukura, por janë në vërtet disi të errëta për mua, por në qëse për shumë përdorni se cilën nga këto ngjyrat që janë këtu, vetëm atë dhe sfumoni një prej toneve mat në kapakun e syrit, do duket shumë bukur për një look të thjeshtë. Do bëj një cut crease me pa fjalë. Atë bëj zakonisht, është një formë syri që më shkon dhe madje është shumë e modës në këtë periudhë, kështu që atë do bëj edhe sot dhe do përdor këto të dyja paletat dhe këtë sepse ka ngjyra shumë të lezetshme dhe të zbardhura për të vendosur te kapaku i syrit. Ngjyrën këtu, e cila është vërtet shumë ngjyrë e bukur, edhe këtë ngjyrën kafe të zbardhur ti miksoj të dyja bashkë. Gjithashtu edhe paletat nga Celine Cosmetics janë me çmim shumë ekonomik, por me qënë se ato i kam përdorë gjithë kohës, preferova që t'ju tregoja edhe një paletë tjetër, dhe janë paletë shumë të pigmentuara, me vërtet cilësi e mirë, nuk e kam përdorë shumë shpesh, por gjithsesi një paletë e mirë duket. Dhe po e vendos të kapaku i syrit në këtë mënyrë. Si fillim niseni shumë letë me sulmin e toneve, edhe më pas rrisni dhe intensitetin. Kjo është një formë syri shumë trendy këtë vit dhe unë e kam me vërtet shumë qef sepse edhe më shkon dhe në qëse ju jeni të interesuar për të mësuar, ndoshta keni vështirësi, shikoni një videot e mia dhe keni për të mësuar shumë lehtësisht. Është një diçka shumë e thjeshtë për mendimin tim. Ndërkohë që po sfumoja tonet të syrit tjetër, vura re që pjesa e concealerit nuk është se më pëlqen shumë, nuk e di nëse duket në kamerë, por po nis që të bëhet shumë çuditshëm dhe të krijojë si teksturë, e cila nuk është në fytyrën time dhe nuk e ka bërë asnjë produkt tjetër dhe nuk është se qen ka shumë i preferuar im, por sigurisht do të testoj edhe në ditët e tjera për të parë nëse un kam vendosur shumë produkt se mund të kishin edhe ky problemi. Tani çfarë do të bëj për të errësuar disi atë tonet që përdoren në fillim, do marrë këtë ngjyrën këtu me një forcë cila është si tip stirolapsi. Prap nga Celine Cosmetics edhe kjo gjithë seti. Çfarë do bëj? Do rrsoj vetëm pak të pjesën këtu, e cila më pas do pritet në këtë mënyrë. Se për të definuar formën. Edhe pasaj marrë të njëtën forqë edhe sfumoj anët. Shumë letë, nuk është se duhet jeni agresiv. Pasi prim syrin për të definuar akoma më shumë, do marrë një forqë të tillë, e cila është kësh fix si stirolaps i vogën, me maj shumë të hollë, në që se i shikoni. Edhe do marrë prap të njëtë ngjyrë që përdora dhe më përpara për të definuar atë pjesën e syrit, pra këtë ngjyrën këtu. Edhe në këtë mënyrë unë edhe do rregulloj ato parregullësit që mund të jenë gjatë prerjes së syrit, por gjithashtu do e bëj edhe më të dukshme vijën, edhe do duket më sharp, pra më e theksuar. Në këtë mënyrë, lehtësisht, pse nuk duam shumë produkt. Edhe mundësisht edhe te ato pjesë të cilat nuk duken dhe aq bukur, ti rregullojmë në këtë mënyrë. Sumoj me një forcë të vogël.
Dhe të një do marë paletën nga Wet n Wild për të përdorur tonet në shkëllqim që ndodhen në të dhe po me ndoja të bëje një mix në fakt, por preferoj shumë që të përdorë këte njërën këtu, duke të shumë e desitshme. Nuk duken shumë me shkëllqim, si njëra më shumë si satin, jo fix me dziza, por gjithësion po i vendos me gisht. Vendos edhe një cili është më i zbardhur, por janë shumë të butë, si tonë, shumë të butë. Do marrë një forcë që të jem më shumë precise dhe mos të bëj gabime. Po marrë atë tonin i cili është më i zbardhur me shkëllqim. Dhe po vendos atë në fillim të syrit. Në këtë mënyrë. Kryqën kam i bukur në fakt, dhe pasaj do vazhdojmë edhe me tonin tjetër për të përfunduar. Pasaj jemi që jemi, bëjmë edhe pak atë eyelinerin. Tu kam dy tonet të zin, por se cili do jetë shumë mirë, do përdor këtë të Kiss Me, sepse shumë i pigmentuar, dhe do marë sigurisht furçat nga Celine Cosmetics. Ky është shumë i pigmentuar edhe është mërtet shumë i butë, duke të fiksi gel liner. Dhe me eyeshadow e mbaruam dhe tani do bëjmë qërpikët. Për qërpikët do përdor këtë rimelin nga Essence, e cila është I Love Extreme Crazy Volume Mascara, edhe se mua në fakt me jep më shumë gjatësi. Nuk është fikse preferuara ime, të preferuarit e mia janë ato mascarat të linjës Lash Princess, ato janë të preferuarat e mia, ndërsa kjo është okay, por nuk më pëlqen fix. Si formol gjatë dimrit për shembull, sepse sytë e mi janë mërtet shumë sensitiv, edhe lotojnë me erën më të vogël që fryn, dhe ky fillon edhe mi djeg sytë, kështu që në qoftë se keni një sy sensitiv, ndoshta nuk është dyjet idealja, dhe në përgjithësi nuk është se kam gjetur rimel të cilët janë, që janë fix për sy sensitiv në drugstore, nuk e di në qoftë se ju keni gjetur, mund të më lini ndonjë sugjerim poshtë, por të gjithë rimelet e tjerë më bëjnë që sytë e mi të vegjël të lëtojnë shumë. Se i përket qërpikve, më të liret që unë mund të sugjeroj juve, janë qërpikët nga Sephora, dhe ju këtu mund t'i gjeni të Emory Cosmetics, atje i kam marrë edhe unë këto, dhe kam pasu edhe një partë atyra të cilat i kam marrë në Greqi. Dhe ato kushtonin ndiku të 10 euro, kjo vjen me një gjitës të sajmë, por unë e kam marrë gjuar, kështu që ju mund të përdorni këto, ose në qoftë se doni një gjitës tjetër, keni Lash Glow nga Regana Beauty, mërtet ekonomik, ose atë nga Catrice, çfarë të doni ju, gjitës qërpikësh mund të gjeni pa fund në treg, unë ju rekomandoj këtë të Reganës, aji nga Catrice, filloj që të thahej, shumë shpejt, arrita do të përfundoja, sepse ajo u tha, ndërsa kjo e Reganës nuk është e tjelë, pra unë do vendos edhe qërpikët dhe do këthemi pastaj për të bërë buzët bashkë. I vendosa edhe qërpikët duke mërtet shumë natural edhe e zmadhojnë sa më shumë syrin. Ma këto më përqinjë shumë si stil, duke në shumë të bukura. Dhe janë në stilin të në fakt kanë një numër, 88D më duket se quhen. Nuk kanë një emër, do me thamë. Përse i përket buzëve, unë kam disa kombinimet të ndryshme këtu. Kam këtë lapsin nga Kiss Me, gjithashtu edhe buzëkoqen nga Kiss Me. Edhe buzëkoqin tjetër nga Wet n Wild dhe shkëlqyesin e buzëve nga Regana Beauty dhe kam për t'i përdorur dhe kam për t'i kombinuar të gjitha bashkë që të duken sa më lezetshëm. Ky është një laps i tillë, nude, vërtet i lezetshëm. Edhe kam për ta vendosur këtë sepse më pëlqen se si duket buza duke e bërë me një laps i tillë nude. Në këtë mënyrë, pastaj vazhdojmë me, nuk është nevojë që ju të përdorni kaq shumë buzëkuq sa po përdorun. Vazhdojmë me Bare It All nga Wet n Wild, të cilin unë vdes. Dhe gjithashtu është mat. Sa bukur që kombinojnë bashkë. Dhe për t'i dhëm pak sa roz të gjithë kësaj, do përdor buzëkuqin Velvet
e cila është në ngjyrën 08, lapsi nga Kismir, ka emrin Nocola. Dhe ky buskoçi, i cili është i tillë, vjen si tip acide. Duket shumë shumë e bukur, e kam vërtet shumë qejf dhe është vërtet shumë hidratues. Dhe do vendos vetëm në qendër. Sa bukur që e ndryshoj disi ata për të kombinuar edhe me syt. Pra, kjo është edhe luku përfundimtar, unë do rregulloj edhe pak flokët, edhe do kthehemi për të dhënë mendimet përfundimtare për të gjitha produktet që ju sugjeroj dhe çfarë ja vlen që ju të blini. Rregullova edhe flokët edhe u ktheva për të dhënë tani mendimet përfundimtare për çdo produkt që kam përdorur sot, të cilat janë produkte të lira dhe disa prej tyre dhe drugstore. Do nisim si fillim me bazën dhe kjo është 100% duhet ta blini me sezon. Nëse doni që make-upi juaj të duket bukur dhe të rri gjatë dhe mos të duken aq shumë ato poret e zmatura, ky ju duhet me sezon dhe nuk është shumë i kushtueshëm, zgjat një kohë jashtëzakonisht të gjatë. U mbaj që prej qershorit dhe tani jemi në fillim të prillit, pra dhe akoma kam kaq sasi e cila ka për të mzjatur ndoshta edhe 2-3 muaj të tjerë. Pra 100% ja vlen për çmimin që kam. Pastaj për foundationin. Foundationi është vërtet i mirë. Nëse ju keni një fytyrë e cila është e ndyrshme, por ama nuk është se doni një mbulim super super të madh, sepse ky nuk jep ndonjë mbulim aq shumë të lartë, një mbulim mesatar mund ta ndërtoni, por prapë duhet keni parasysh që është vërtet shumë mat dhe zgjat gjatë ditës me vërtet shumë. Unë e kam qef, e kam pasur më shumë qef më përpara, por tani mendimet e mia për sa i përket foundationit kanë ndryshuar disi, edhe nuk jam shumë për këtë foundationin kaq shumë shumë mat, saç është ky, por nëse ju e doni atë foundationin mat, pse jo ta merrni sepse ka edhe një çmim relativisht të arsyeshëm, edhe është drugstore, mund ta gjeni rrethësisht në Shqipëri të Flor Mari të Tegu për shembull, atje e keni më duket edhe në dyqane të tjera, nuk e di mirë fiks, por te Tegu e di që ndodhen. Pastaj kemi pudrën nga Kiss Me, e cila është vërtet shumë, shumë e bukur, e mban matë fityrën, por pa e bërë shumë keki fityrën dhe më përqen shumë, shumë e lehtë dhe drugstore, po ashtu. Pasaj për vetullat një herë, nuk e di çfarë të them, unë bëj 2 vite që përdor vetëm këtë dhe është një adhurim total, ja u rekomandoj, mund ta merrni në çdo vend të mundshëm, këtu në Shqipëri te Welly sigurisht, te Rossmani, te Anais, mandje e kam parë, pra mund ta gjeni në shumë vende të ndryshme. Pastaj vazhdojmë me blushin, i cili është blushin nga Essence. Ku është spojgja? Ja. Është ky blush këtu dhe ky më surprizoi më shumë nga të gjithë dhe është shumë i pigmentuar, shumë shumë i bukur, sfumohet shumë lehtësisht dhe u rekomandoj sepse nëse doni një blush drugstore, meqense kohët e fundit janë bërë shumë të famshëm, por nuk keni mundësi që të merrni diçka tjetër, këtë ju rekomandoj 100%. Është thjesht 3000 ca lek dhe ka për të zgjatur shumë, besoj sepse është blush fundja dhe madje është i pigmentuar, kështu që ka për të zgjatur një kohë vërtet të gjatë. Dhe është shumë i lezetshëm, ka dhe ngjyra të tjera, më duket. Unë zgjodha këtë e cila është në ngjyrën 10, në numrin 10, nuk pas ka emër. Pastaj për highlighterin absolutisht një po, sepse sa bukur që duket te hunda ime, gjithashtu edhe te faqet, por pa lënë atë kastin, atë hjen e errët te faqet. Ky është nga Juvia's Place, siç tash e gjeni te Twins Cosmetics dhe është kaq cute, shumë e lehtë. Dhe sigurisht unë kam për ta parë edhe gjatë ditës, por deri tani nuk është se është miksuar keq me foundationin tim, meqense është vërtet shumë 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 mat. Për ta testuar edhe në vazhdim, por si first impression, ja vlen 100%. Për sa i përket concealerit. Për concealerin kam shumë mixed feelings, sepse më ka krijuar edhe më ka sjell një teksturë shumë të shëmtuar të ke pjesa këtu, që kam parë me asnjë concealer tjetër, foundation e tjerë e tjerë. Nuk e di në qofë se nga që vjen kjo, sepse kjo është shumë shumë matë, por mund të ketë qëndë se kam përdoru shumë unë produkt, unë e kam hidratuar shumë mirë zonën e poshtme të syve, por gjithsesi kam për ta testuar dhe në vazhdim dhe do ju them me saktësi, por me këtë fillim ka nisur një disi keq, sepse nuk është e preferuara ime as pak, edhe për tani nuk do ju rekomandoja si fillim, por do i testoj në vazhdim dhe do ju them. Për sa i përket paletave, tani paleta nga Wet n Wild është e lezetshme,
nuk është ndonjë gjë shumë speciale, të net me shkëlqim nuk janë ndonjë wow, por janë të lezetshme për një lutë të përditshëm për shembull, dhe ju këtë mund ta përdorni si në vjeshkësh më shumë në për në vjeshtë me këto ngjyra që unë shikoj, por sigurisht atje ju mund të gjeni edhe ngjyra të tjera dhe kolorësori të tjera. Është një paletë, okay, do thoja jo wow, por okay, për çmimet që ka Wet n Wild-i është më vërtet shumë i lezetshëm. Pastaj vazhdojmë me paletën nga Kiss Me, e cila në fakt më pëlqen vërtet shumë, vetëm diçka e vogël për mua është që tonet me shkëlqim janë me vërtet të errta. Disi, por për shembull nëse ju doni një look të thjeshtë dhe të përdorni vetëm një ngjyrë me shkëlqim dhe pas dhe më pas të sumoni, pas të keni një ngjyrë matte të sumoni te kapaku i syrit, do duket më vërtet shumë bukur. Por janë disi të errta për atë çfarë unë preferoj, për një cilësi më vërtet shumë e bukur. Ju jep mundësinë që ju të krijoni një look e cila do jetë neutrale, e ftohtë për shembull, e ngrohtë, një look i cili do jetë me ngjyrat roz dhe pastaj duke përfshir edhe ngjyrat me shkëlqim, pra ju jep një mundësi shumë të gjerë për të krijuar looke të ndryshme dhe më pëlqen kjo, sepse një paletë kaq e vogël për shembull, ju jep atë mundësinë që ju të krijoni nga looke më të ndryshme, prandaj edhe e pëlqej dhe ju rekomandoj shumë që ju ta blini. Gjithashtu Rimmel është okay, nuk është ndonjë gjë kush e di se çfarë, por më shumë ju rekomandoj Rimmelët që janë Lash Princess, ata janë shumë herë më të mirë nga Essence. Pasaj qërpikët janë mërtet të bukur, ka edhe silet të ndryshme, se i gjenit e Emory Cosmetics dhe përçmërin që kanë, janë mërtet shumë të bukura, sigurisht nuk kanë për të zjatur një kohë shumë të gjatë, sepse janë prapë, do me thënë, janë qërpikë të cilët janë të lirë, por janë shumë të bukur edhe shumë të rehatshëm, kanë një lash band me mërtet të hollë. Përsa i përket buzëve, unë një rekomandoj të gjitha, se ky do një kombinim shumë i bukur, dhe sigurisht lapsin, nocciola, buskuqin që është në ngjyrën 08 velvet, këtë formulë ja u këshilloj shumë, sepse është mërtet hidratues, por dhe rri gjatë, meqense ka edhe atë formulën velvet, dhe është disi si matë, do me thëmë, por i jep atë shkëlqimin e lezetshme buzëve. Kjo është në ngjyrën 08, por ju mund të gjeni nuancën tuaj të preferuar dhe atë çfarë ju keni më shumë qejf. Unë këtë ngjyrë adhuroj për vete, dhe gjithashtu buskuqi nga Wet n Wild-i në ngjyrën Berry Tall është thjesht një adhurim për mendimin tim. Është kaq i bukur, shikoj një çik se i bukur që është. Është perfekt, është nude perfekt për mendimin tim. Është disi roz, pra prandaj e kam shumë qefun, por është një nude shumë i bukur që do duke i perfekt me çdo lookun tuaj. Pra këto ishin mendimet e mia për të gjitha produktet që testova sot, ato që ishin të reja dhe ato që bëja disa kohë në fakt që nuk i përdorja, ishin vërtet shumë e lezetshme, shpresoj që t'ju kem ndihmuar me disa sugjerime të reja dhe t'ju ketë pëlqyer nëse ju disa prej tyre produkteve keni përdorur, çfarë mendime shkeni ose cilën prej tyre jeni shumë kurioz që ju të provoni tani pas kësaj videoje. Kjo ishte e gjitha juje, bashkëshemi në videon tjetër. Bye.